Zyrtarët japonezë thanë se valët e tsunamit goditën bregun veri lindor të vendit pas tërmetit prej 6.9 balësh që tronditi Japoninë. Valët më shumë se 1 metër lartësi u njoftuan në afërsitë të centralit bërthamor të Fukushimës, shkatrimi i cilit nga tsunami i vitit 2011 shkaktoi aksidentin më të rënd bërthamor në botë. Agjencia Meteorologjike Japoneze tha se tërmeti u ndje në të gjithë vendin deri në Tokyo. Nuk ka njoftime për dëmtime apo viktima, por u bë me dije për plagosje të vogla. Televizioni publik në HK u bëri thirrje qytetarëve në rajon që të largohen menjëherë në vende me lartësi, duke përkujtuar dëgjuesit për tërmetin e madh në lindjet e Japonisë. Rrallë të gjata makinash në ike u raportuan në rajon. Qeveria japoneze ndërkohë tërhoqi paralajmërimet për tsunam 4 orë pasi tërmeti goditi. Në vitin 2011, tsunami që goditi Japoninë la pas më shumë se 18.500 persona të vdekur apo të zhdukur, ndërkohë që si pasojë centrali bërthamor Fukushima u mbyll.